Allez, les fous, c'est pour la tout tave. Fous, c'est mieux gelat. Poctice e jasht. Ha, tjerë jatë, tjerë që mos... Hale, gjela. Hale, gjela. Gjela. Gjela, gjela. Mrena. Shht. Po të gjela. Po të gjela. Hale, gjela. Bravo. Do kapim dhe atë pulën. Ha, më fjasht. Ej. Futu i fusim mirë këta. Futu i një majhë. Ku e kanë derën? Po i fusim nga mrapa. Po nga mrapa, po në shatë dhe e mbyllim. Po e kanë këtu derën, me ja ku e kërë. A ne e mbyllim që? Futu një, hajde mrena shpejt. Mrena. Do të majhë fis pull. Kësho? Ngecë. Amazon, Amazon. Amazon e pula, në cjerë. Qënë dinosaurë. Mrena! Hajde! Shpet, mren! Jo me deviju nga rruga. Jo, jo këto, jo këto janë jashtë. A, jashtë? Shpeli. Hajde. Hajde. Bravo! Hajë kapim atë pune, pune marume. Hajde pule. Ku është? Ja ku këtu. Hajde këmë. Hajde këtu shpit. Bravo, si e kapi pulen. Hajde të fusim furë. Hajde të pjekim. Për të fusë këtu? Pe të hapun dhe rejnë e fute. Shala nuk kanë gjithë në e masë, në mori pulle dhe të njërë. O, që të të? Hajde. Zhele, ato natën. Jo, atyrin. Unë pa herë i kam shelë marën. Unë e di që rrinë jashtë, ma. Ta shi. Barë, pa më të pa. Uja kanë, pa. Pa. Kjo më bëllë, pa. Gjesë bollo. Qëse? Mos të ngrijë dëvëz dëshmëri. Ngrijë mu se ka shumë avë me komën. Se ty s'ka të ngrijë. Ua, do më zëj poshtë. Okej. Ja, qa? Dhe i herë. Je mërë lëpë. Atë lëmë këndurë të gjesë. Asa mirë di me mjellë. Lune të të vodë me të rrë? Po! Po? Jo, jo, lune të tja. E pra. Qita? Ha, vash, ha, vash. Diti gjithë që unë i ka pasë fobi do për? Gjithë sa erë dhe këtu. Fobi, fobi. Që është atë vjetë? Që më shtu nga rrë? Ka për të qëpa. Mjerë i me i malë kur do vja këtu ishte. Jo, pa. Dhe më shtiko ta një që i për ta, si kam stere. Dhe më bëtë forë të lopës. Unë i kam... Kami, një brike. Kami një brike, he? Kami një brike! Mundoj që më stadiotë shumë vetën. Kja. Kemi tefta, ka shumë liza. Asa në mërzite. Shqit për këtej. Shqit për këtej.
Tu.